Nga Adriliana Jetin në port, pastaj Marsley Cesar Santos, kapiteni i ekipit, Kastrio Trapuca, Ardian Musliu, Akil Makolli, Ardi Shala, Egzon Qerimi, Arjen Mustafa, Ermir Rezi, Silvestre Shkalla dhe Trimor Selimi. E trener është Edlir Tetova, ndërkohë këti sistemi 4-3-3, Gjilani i përgjigjet me këtë formacion. Në port do tjetë Enea Koliqi, pastaj kapiteni Gerard Progni dhe golashënuesi më i mirë momentalisht në Super League, Armen Halili, pastaj Elton Pereira, Gomez Kale, Agustin Torrasa, Alberta Biçaj, Tomislav Sorsa, Blerim Krasniqi, Besar Musolli, Arber Prekazi dhe Yl Hoxha natyrisht udhëhiqen nga treneri Ismet Munishi. Gjyqtarët e kësaj ndeshje janë Mentora Jeti si kryesori, bashkë mendimës të tij Altin Zhegrova dhe Drilon Regjepi, gjyqtari i katërt Arben Halila. Ndërkohë Gens Nuza është në VAR, pra në video assistant referee, komisioneri apo zyrtari ndeshës është Flamur Bytyqi. Është skuadra e Gjilanit që do ta nisë para këtë sfidë. Jelegat edhe dini unash. Jelegat edhe unash. Merë pancirë. Si që thash, në gjirën e 5 ishën takuar të dy skuadra. Në Gjilan ishte fitoria e parë skuadrës debutuese, pra Ulpianës, që në 2-3 gjirët e fundit, në fakt në 3 gjirët e fundit, numëron 3 fitore resht, kurse Gjilani vjen nga 2 barazime dhe 1 fitore që në poshtë i Fernikelin. Jep sinjalizim gjyqtarja Jeti për përballen mes Ulpianës dhe Gjilanit. Kjo e fundit është në aksion e parë teksa në këtë stadium simpatik. Një numër i konsiderueshëm i tifozëve vendas, ju ka munguar stadiumi. Është vetëm ndeshja e katërt e Ulpianës në këtë fush, ka bredhur në stadionet të ndryshme, deri sa nuk është reguluar kjo që po e shojmë Sami Kelmendi naturisht me bari artificial, por kushtet janë mjaftë të mira. Gjithashtu është edhe një mot pozitiv që shpresojmë të përkthehet natyrisht me lojë të mirë nga futbollistët e të dyja skuadrave. Gjilani është në vendin e dytë si vendase, pra në statusin e vendaseve ka vetëm 5 pikë, një fitore, 2 barazime, 3 disfata. Arslej, a një aksion i mirë, godit, ja, super, super gol, është Qerimi që e qënë topin në rjetë në aksionin e partë ndeshjes, qëfar asistimin nga Arslej dhe ekzekutim fantastik nga Egzon Qerimi, aksioni i parë ndeshjes, spektakular goli i 10-shit të skuadrës vendase, asistimi i Arslej. Progni, arkimi ti, goditja, Krasniqi ishte. Po, Krasniqi pikërisht. Bukur e mbajnë topin, Mustafa rezikon pak sa për gardianin e tij Ajeti. Progni arrin takte topin në zonë, dhe Biçaj del Ajeti dhe është faull në gardianin. 21 vjeçar. Të shohim çfarë na sjell pjesa e dytë. Jap shaj këtu Ajeti për fillimin e pjesës së dytë, të cilën e nis e para skuadra e Ulpianës, por humb shpejt ato. Krasniqi shtyhen për Prognin që është në krahun e gjatë. Kjo mund të jetë mundësi e rrezikshme. Arkimi do topi. Vjen Musolli. Atash goditja Hajdarit. Blokohet dhe largohet topi, më pas nuk lejohet asë që të shkoj topi në detim të. Progni, refiton topin, Sorsa në kranë e djathë, arkimi ti. Mjafti mirë, goditja e dyta dhe shënën. Da Biçaj, futbolisti që nuk e ka specialitet të shkët këtë aksion. Arkimi Sorsas, në fillimisht kjo prekje e fiton Ajdarit ishte. Vjen topi deri tek Da Biçaj dhe këtu shohim se në çfarë forme barazon shifrat në 1-1. Edhe njëherë një lëshim në mbrojtjen
dhe Ulvianës që deri në këto minuta ishte fantastike, në fakt nuk lejoj as pak si loj hapsirash e nuk pati huti në mbrojtje. I topi kryer ndoshta pak me fat vjet deri tek Davishaj që devion dhe dërgon në rjet 1-1. Është inkuadruar edhe Keita Razak. Shumë më mirë nga këndi edhe prapa golit. Do të kuadruat edhe Shem Kelmendi në radhët e skuadrës së Gjilanit. Në shumë gjas do të largohet Bjerim Kasnishi. Ja, ta është Samir dhe për cilë këtë top Mars Lej dhe mëndësia për vendasit. Godit, ja! Shtylla është për tënë Gjilanin nga shfar pozite. Provoj aty, Rezi ishte më duket. Ishte një super, super tentim dhe do të ishte një super gol të ndërruar shikues. Paul Dega merë karton të dhirë, edhe njerë e shojmë. Nuk ka pasur të vim, goditja fantastike, teksa Kolishi i del në ndim traverzja, e shojmë a njerë. Goditja pa përshtatshme, asë që kishte gjasa të bëjë, diçka Kolishi në këtë mundësi për skuadrën e Gjilanit. Progni, Juan, super gol! Gerard Progni e përmenda që është një rast i rrezikshëm dhe ashtu ndodh nga çfarë pozicioni realizon. Sa ndeshje e kthen për si Gjilanin, shojmë anjer. Në tentim që ta mbulojë atë zonën portieri, nuk e kuptoi këtë goditje, këtë efekt të Prognit. Fantastik, fantastik. Edhe njerë nga çfarë pozite. Ishte këndi vështirë, por jo për Prognin. Dhe thash kishtë shënuar, dhe ka shënuar dhe në kampionatin e kaluar.